Fatkeqësisht, çdo ditë, si të qelsh televizorin, noi sherr ka ndodhur. Këtu gabim është spari pushteti juridik, që dha dorëheqje para 3 ditëve edhe thot që jep dorëheqje për arsye se prokurorët po i morrin lëndë në korridor dhe hin tu gjyqtari. Sa i përket sigurisë në Kosovë, drejtimet që janë për siguri publike dhe shtetnore quhen, sipas meje. Kurse mi të vetë tjertë, përgjigjen ata që shedina unë e di për siguri publik, fizik, ose siguri politik. E keqja, e gjithat keqja është që sigurimi politik në Kosovë nuk është as 1% që shduhet më kanë. Kur folim për sigurimi politik, shembull, kur kjo udhëhetësi, ky parlament që vetë na qytetarët, bashkë me juve rinin, se unë jam pak i moshur, e kemi qitë votat për ta, kur ata nuk po mendojnë për sigurim publik. Ju po e dëgjoni mirë, sidomos mjetit e informimit, që 5 vrasje i patën për 2 ditë. Për 2 ditë. Fatkeqësisht, edhe unë me qëtë kolegën tem kemi punuar në sigurim publik. Po edhe me pa punu në shtetnor, kishim folë edhe para lami, atë sa i takon. Po ndëgjoj tyllit thonave, kur nuk funksionon ligji, atëherë funksionon kjo ona e dobet. Qytetarët e dajnë drejtësinë sipas kanunit. Shumë mirë kish me qenë dhe sipas kanunit, po se dajnë as sipas kanunit, po sipas bindjes vetë. Sipas bindjen vetë. E bindja e njeriut që nuk ka morë pjesë në ato punë, apo nuk ka studiuar për siguri, për me mbrojt vetën dhe me mbrojt popullin, atëhere vjen puna dhe këto raste që jonë kanë ndodhin. Fatkeqësisht, çdo ditë, si të qelsh televizorin, noi sherr ka ndodhur. Këtu gabim është spari pushteti juridik, që në Kosovë nuk e kemë. E dëgjova një avokat që kosi mbi emnin, që dha dorëheqje para 3 ditëve edhe thot që jep dorëheqje për arsye se prokurorët po i morrin lëndë në korridor dhe hin tu gjyqtari. Do më thonë me urdhën dikuj na shkon ajo. Kurse ligjet janë pak më ndrysh, ai duhet mu përgatit që duhet me mbrojt onën tjetër, ose atë pa di me ligj. Pra, kuptimin e krejt kësaj siguria është që duhet pushteti me i morë frenat në dorë. Unë jam në krahasim me juve që të rijeni, mjafti moshur, nuk dëshiroj askon me e fendu, por nuk dëshiroj askon me e lavdu. Kemi jetu një shtet që dikush e shanë, që unë nuk e shaj, as në Shqipëri, as këtu, nuk shaj kërkon, por siguria ka qenë një nivel shumë të lartë. Një avokat që foli me në vend gjarjes, po vonohen me dalë, se duhet 7 deri në 8 minuta, ne kem pas 5 minuta kujdestaria ku kom punu unë, me dalë me në gjarjet. Por nuk do të thot ajo që e ndërprejmë vrasjen. Nuk mund është me ndërprejmë. Se jonë do të me elemente për para që duhet policia me marë. Kur njën polici që 2 vetë kanë orë nga tres, atër më sprit gjonë, duhet me ndërhyë, është operativa, i thojnë asaj, që punojnë. Unë nuk po di tash, edhe di që nuk jonë ka punojnë, se unë qytetarët i njoh shumë edhe më njohin shumë. Kurse ju trit nuk keni edhe nevojë me njoh, por ka asi që kanë pas përpara nevojë. Kuptimin e krejt kësaj për përfundim është që sigurimi është shumë i dobët, sepse judikatura nuk funksionon. Nuk funksionon. Kisha pas qef, edhe më konë që kjo nej prokuror me më thirë, përgjithësi. Nuk funksionon prokuroria. Nuk funksionon. Se i kanë qitë, edhe me diftesa falsë, po i kanë qitë, edhe me diploma, na kem pas prokuror, kur unë për veti, edhe që kom qenë polici, i kom ne i gatitu për para. Kanë qenë shumë taftë, kem pas gjyqtar taftë, e kem pas mjekësin, nuk për du me ja u përmen emnat,
Pejgjela Dinde dhe Ali Sokolit e këne ju në një. Njerëzit që kur ke shku të mjeku, ke shku të mjeku. E ke ditë që e shku të mjeku. Tash nuk dihet ku shkon. I kemi. Vizitone vetëm spitalin, repartin e syve. Çka bëhet? Ambulanca specialistike e ka një fareni, se na jemi tonë kemi nevojë me shku të mjeku, sidomos ne çka jemi në moshë. E i shohim ato mungesa, i dim edhe ato përparshme. E i shohim edhe këto tash. Tash dikush thot jo ndrysh, duhet të ndrysh. Une, qytetari duhet me pas sigurikull dhe rrugë. Qytetari. E tash nuk jom i sigurt as vetë që dal, për gjithë që s'kom me kërkon kur far nga trese, por problemi ka dikush. Duhet me konë. Kini që të rem, politë s'ki me pa kërkon. Me thirë 92 dejt vjen, edhe s'din ku marë, se se din qytetin. Këshyri komunikacionin që shë kemë. Me njëherë më shku pas teatrit. Ju që të zdriznu të poshtë qasaj rrugë, kini mi zjedë varezat e bërlogut. Varezat e bërlogut. Qka jonë varezat e bërlogut? Në kohën e Isa Mustafës, i rëmihem, edhe jau lënë si o gjak, e kanë lej farmacini me thithë bërlogun. Ato tash jepin vetëm gasnat plerave, i kanë pështjelë çdo kush paradere me do najlona, me do plastika që shpitojnë ato. Do me thonë, nuk kemi pushtet ekzekutiv. Këtu është ai problemi, kërkoj falje për ma tepër, po duhet pak pushteti prokurorial ma shumë më punu. Ma shumë. Që sti shkon ajo pyetjet ma kishit mo, një me kish dalë një emision, po kjo për siguri pak nuk jom mo kompetent, se kur jom kon kompetent o kon regull sajt, po kem pas kryetarin, ajo qujt Nazmi Mustafa, nuk ka pritu aj me vesh shizme të lastikut deri në gun, me dalë natën me këqyrë. Nazmi Mustafa konaj. Edhe në qofë që dikush për i Prishinalive, thot ju lute me komenin demdema i letë në thirin, tonë mjojnë. Ka dalë me kontrollu qytetin vetë, ka dalë me e pa, qërët që saj rrugë, shkoni të ajo rruga të pishat, aty kini një puset me gjetë, e cila gasnat e kanalizimi të lëshon për pjetë. Në atë kohën e tina jo s'ka guzoft me ka. Faleminderit.